Këtu jam dhe këtu do të jem dem babadem, ishte përgjigja kryetarit të Zubim Potokut, Izmir Zeqiri, pas një kërcënimi që mori në rrjetet sociale. I pari kësaj komune ka njoftuar se dyherë brenda 3 muajve të fundit, është kërcënuar nga i njëjti person. Sipas tij bëhet fjalë për një person me emrin Stefan Markov, i cili paraqitet të jetë oficer i Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, i angazhuar në Kosovë. Ishte një kërcënim për të dytën herë nga e njëjta adresë për mes rrjeteve sociale, do të të në komente, në qatë dhe në messenger, kështu. Mirë po ishte njëjti njëri, unë herën e parë nuk e kom pasbo publika, një pse gjithë të gjohë konsultuam edhe me organet e rranit sigurisë, dhe mërom ndodhi për njëjtës adresë, po mjenë edhe një gjajë shumë kërcënimi me vrasje, do të marrë shplumin bale, ku të dihune të shara, qështu. Mirë po e poshtë arsyshme edhe me bo publike. A i thotë se nuk friksohet nga këto lloj kërcënimesh, edhe pse mesazhet që kishin pranuar ishin mjaft të rënda. E për këtë rast është informuar edhe policia e Kosovës. Po është e vërtetë që ne kemi pranuar një ankesë nga kryetari i Zubim Potokut lidhur me rastin Kanosje, e cila ka ndodhur nëpërmjet është bën nëpërmjet rrjeteve sociale drejtuara atij. Kjo është kërcënimi i dytë. Konsiderojmë që besojmë që është pej njëtit njëri. Sidoqoftë ky rast është hap tek ne. Për ta do ta shohim se a ka mundësi kjo rast të transferohet në Prishtinë, të hetohet, të involvohen edhe njësitë e hetimeve kibernetike apo edhe shtylla shkrimit të rona po mendoj. Herën e parë që ishte kërcënuar Izmir Zeqiri ka qenë me 31 maj dhe tani me 2 shtator. Krejt kjo dyshohet se ka ndodhur për shkak të mbajtjes së semimaturës nga ana e nxënësve afër objektit të komunës dhe kryetari kishte ndarë momentin nga ai organizim.